Shpërtimi janë raportuar thyrje të disa xhamave në 4 lokale. Sipas informacioneve fillestare, dyshohet se shpërtimi mund të jetë veprim nga strukturat organizuara kriminale dhe vazhdimi përpjekjeve për të ngritur tensione dhe destabilizim të situatës në funksion të shtrirjes së ndjenjes së pasigurisë dhe frikës, thuhet në komunikatën e policisë.